Ka përfunduar periudha e parë klasifikuese për vitin akademik 2015-2016. Në shkollën e mesme publike Vëllazërim Bashkim, drejtori i kësaj shkolle Hysen Katana thatë se rezultatet nuk janë shumë të kënaqshme. Me mbledhjen e këshillit të paraleleve dhe të këshillit të arsimtarve, konstatuan se nga 587 nxënës, të cilët vijojnë mësimin në drejtimin e gjimnazit të përgjithshëm, 56% prej tyre kanë rezultat pozitiv, ndërsa 44% rezultat negativ, ndërsa 4 nxënës largohen nga mësimi i rregullt për arsye të numrit të lartë të mungesave të paarsyeshme. Nxënësit të cilët kanë humbur të drejtën e statusit të qenit nxënës të rregullt, largohen me të drejtë dhënjes së provimeve klasore në fund të vitit. Mund të them se jemi të kënaqur deri diku me nxënësa që gjimnazit që kanë arrit mbi 50% këtë përqindjen e kalueshmërisë, kurse me nxënësa të shkollës profesionale nuk jemi fort të kënaqur se janë në 50% për kalueshmëri me sukses pozitiv. Kështu që mund t'ju tregoj që prej viteve të para, prej 4 paraleleve, viteve të para me 150 nxënësa gjimnaz, kemi 79 nxënësa si kanë arritur sukses pozitiv, kurse 71 nxënës janë me sukses negativ. Do të thotë si 52% ishte me sukses pozitiv. Kështu që në krahasim me vjet, ndoshta pak ishte më i dobët suksesi i simjetshëm se vjet ka qenë 53-54% me përqindje kalueshmërisë. Kurse viti i dytë gjimnaz gjithashtu, prej 153 nxënësve, 81 kanë arritur sukses pozitiv, do të thotë prej 52%, kurse 72 nxënësa janë me sukses negativ. Viti i tretë, prej 120 nxënësve, me 65 nxënësa kanë arritur sukses pozitiv, do të thotë 54%, kurse 53 nxënësa janë me sukses negativ, kurse edhe 2 nxënëse prej tyre si janë me sukses negativ, i ndërprihet statusi i nxënësës së tregullt, do të thonë që i ndërpritet nuk vijojnë më shkollën për shkak të mungesave të paarsyeshme, por largohen me drejt dhënjes provimeve në fund të vitit. Edhe vitin e katërt keni prej 164 nxënëse, 108 nxënëse janë me sukses pozitiv, kurse 56 janë me sukses negativ. Dhe me thanë, përqinja kalueshmërisë ishë në ke maturantët ma madhe se në ke klasë tjera. Do të thotë që me ndoshta ka kuptu ma serios dhe janë angazhu ma te për këtë periudh klasifikusesh. Do të thotë që 65% janë me sukses pozitiv. Edhe për maturantëve dë nxënës alerguan nga shkolla për shkak të mungesave, sjelljes jo korekte dhe me mungesa të me numër një ma thri mungesave të paarsyeshme dhe larguan me drejt dhënjes provimit në fund të vitit. Nga 363 nxënës të cilët vijojnë mësimin në drejtimet profesionale, 100 prej tyre kanë arritur rezultat pozitiv, ndërsa 263 rezultat negativ, për shkak të mungesave dhe sjelljeve të parregullta, largohen 12 nxënës. Viti i parë numëron 76 nxënësa, me sukses pozitiv janë 23, kurse me një sukses negativ 49 nxënësa. Do të thonë, përqindja e kalueshmërisë është me sukses pozitiv janë 31%. Në krahasim me gjimnaz është shumë më i dobët në krahasim me gjimnaz. Për vitit parë janë 4 nxënëse që largohen me mësimi të rregullt dhe do të vazhdojnë me dhënien provimeve klasore në fund të vitit. Viti dytë ka 77 nxënëse. 19 nxënëse vetëm kanë sukses pozitiv, kurse 57 nxënëse janë me sukses negativ. Këtu është pak përqindja e suksesit pozitiv ma e vogël në të tanë paralelet, që të thot një 24% 19 nxënësave eton janë me sukses pozitiv, kurse 57 ose 74% janë me sukses negativ. Një nxënës për vitit dytë largohet gjithashtu me prej mësimit të rregullt. Vitit tretë, 101 nxënës, 33 kanë sukses pozitiv ose 32%, kurse 64 nxënësa kanë sukses negativ ose 63%. 4 nxënëse për vitit 3 largohen prej mësimit të rregullt dhe do të japin provimet klasore në fund të vitit. Dhe viti 4, 109 nxënëse, prej tyre 25 janë me sukses pozitiv, kurse 81 janë me sukses negativ. 3 nxënëse prej maturantëve largohen prej mësimit të rregullt dhe do të japin provimet në fund të vitit. Numri i nxënësve me rezultat negativ, si dhe atyre të cilët janë larguar nga mësimi i rregullt, është qetësues. Zakonisht për çdo vit pastrohen klasë me nxënësat dobët ose me nxënësat që nuk janë të interesuar për mësim. Kështu që ne na kanë ndodhur deri në gjysmë vjetor të pastrohen ndoshta edhe 50 nxënësa.
deri në gjysmë vjetor. Kështu që më vonë vazhdojnë ato që nuk kanë probleme me mësim edhe nuk janë të angazhuar për më tepër jashtë shkollës se në brenda lokalit shkollor. Drejtori Hysen Katana shtoi se vazhdon regjistrimi i kandidatëve me korrespondencë deri në fund të muajit nëntor. Të interesuar mund të lajmërojnë dhe sekretari i shkollës të bajnë paraqitjen dhe të tregojnë për cilat drejtime do të kanë tregu interes. Ne i kemi shpallë konkurs të gjithë ato drejtime për të cilat shkolla ka licencën dhe shtu që mund të them që përveç gjimnazit ndoshta si janë pak si tregojnë interes me viju në mënyrë me që si kandidata të shregull, por kemi kandidata si janë të interesum të bajnë prekvalifikimin, të ndrojnë drejtimet, kështu që ja kanë kryer një drejtim dhe dojnë drejtimin tjetër, kështu që mund të orientohen kamajer, gjelbërës, frizer, teknik ekonomist, teknik i turizmit, elektroteknik, kështu që me automekanik, elektromekanik, tanta drejtime i kemi edhe si për kandidata të rregullt. Ato paraqitja zgjatë deri, domethënë deri fund të muajit dhe afatet janë janar, qeshor dhe gusht. Në total nga 950 nxënës të cilët janë regjistruar për këtë vit akademik, 16 prej tyre tashmë nuk kanë status të nxënësve të rregullt.